de futbolito ekipi të ton Konderoj në beten edhe shkodën ton Këti foza shumë atrati me lezen Dajre në stadion, sëri për të qen Kjo është një projekt që synon të përlihoj faqën, shkëllimin e trejnjive, angazhimin në komunitetit ma 5 editore që tregon sport, art dhe aktivitetet tjera tradicionale. Është ditë e shtunë, datë 22 shtator 2012. Jemi në kompleksin Dulaj, në qytetin e vogël verior të Koplikut, në qarkun Shkodër. Sot është një ditë e veçantë, sepse po festohet dita ndërkombëtare e paqes. Më sakt me këtë rast, sapo ka filluar ceremonia edicionit të tretë të festivalit Luaj për Paqen. Aktiviteti i cili synon promovimin e paqes nëpërmjet veprimtarive të ndryshme sportive dhe argëtuese për fëmijë. Organizatorët e këtij aktiviteti janë Organizata The Door dhe Korpusi Amerikan i Vullnetarëve të Paqes, të cilët kanë gjetur mbështetje financiare nga USAID, Qarku Shkodër dhe Bashkia Koplik. Protagonistët sot janë rreth 200 fëmijë nga 16 ekipe futbolli për femra dhe meshkuj dhe një numër i madh fëmijësh dhe të rinjsh nga shkollat e mesme dhe ato nëntëvjeçare. Krahas tyre bie në sy edhe pjesëmarrja e autoriteteve të larta lokale, të cilët kanë ardhur për të përshëndetur me fëmijët. Të dashur 33 banorët e Koplikut dhe të Malcisë së Madhe, është kënaqësi që në emër të Këshillit të Qarkut më jep të rasti të përshëndes këtë aktivitet mrekullueshëm dhe më lejoni të përgëzoj dhe të falënderoj të gjithë organizatorët që bën të mundën organizimin e kësaj dite të mrekullueshme, këtij aktiviteti të mrekullueshëm që bëhet në kuadrin dhe për në rastin e ditës së paqes. Kjo është një ditë që duhet na frymëzojmë të gjithëve për të menduar përtej interesave tona të vogla, për të u ngritur në një perspektivë ku mirëqenia e komunitetit të madh njerëzor të kenë të njëjtën anësi sikur se mirëqenia e secilit prej nesh. Natyrisht, në kuadër të kësaj filozofie, edhe Këshilli i Qarkut ka ndërtuar politikat e tij prioritare në drejtim të rritjes së mirëqenies, së zbutjes së varfërisë, të nxitjes punësimit, të mbështetjes së aktiviteteve kulturore sociale, siç është ky sotmi, ku në shofë plot të dje me vajza të reja, të cilet do të banë një aktivitet sot dhe do konkurojnë për dhanë një mesaj për gjithë Qarkun e Shkodër, gjithë Shqipërinë dhe për gjithë njerëzit në botë. E para, falenderoj Zotin në këtë ditë bukur, është nëjësi e veçantë që sot në qytetin e Koplikut organizohet një event i tillë, kaq i rëndësishëm, që thash dita paqes. Kopliku dhe Malcia e Madhe e ka pas në traditën e saj historike paqen, mirëkuptimin, bashkëpunimin, vlerat dhe kontributet e saj na gjithmonë pozitive. Në këtë ditë duhet falenderoj në mënyrë të veçantë organizatorët e këtij eventi kaq transition në kuadrin e 100 vjetorit shtetit ton Shqipërisë. Sot ky është eventi i parë që ne organizojmë në kuadrin e 100 vjetorit. Gjithashtu duhet falenderoj me shumë zemër dhe shumë shpirt dy bashkëqytetarët e mi, Johnin dhe Megan, që janë ba dhe vazhdojnë të japin kontribut të jashtëzakonshëm si qytetarë të Koplikut në gjitha fushat. Gjithashtu, duhet përmes të gjithë pjesëmarrësit, në mënyrë të veçantë ekipin që vjen nga Kosova, dhe unë shpresoj që në kuadrin e 100 vjetorit, është dita më e bukur e paqes, është dita më e bukur e bashkimit, është dita më e bukur e vlerave tona, dhe uroj të gjithëve gëzuar këtë ditë edhe suksese të mëtejshme në evente të tilla. Faleminderit, vajza. Përshëndetje, më falë do ledzoj, sepse kam pak vështirë me Shqipin. Gëzuar ditin e ndërkombëtar e paqes. Shumë faleminderit. Jam shumë e gëzuar dhe jam shumë krenar që kam pasur mundësi për të realizuar këtë aktivitet, Luaj për Paqen. Edhe veçanërisht sepse jemi këtu në Koplik, qytetin tim.
Edhe ju uroj shumë ditë e bukur edhe shpresoj që bëni shumë gol. Atëherë përshëndetje gjithëve. Në mënyrë të veçantë kam dëshirë dhe kënaqësi që të falenderoj dhe njëkohësisht ju uroj mirëseardhjen gjithëve ju, por do ta filloja nga ekipi Vision Klub Kosova, i cili ka bërë një rrugë shumë gjatë. Ekipi vajzave, faleminderit, mirë se keni ardhur. Për të vazhdu pasaj me gjithë ekipet e tjera me rallë, cilat vinë nga komuna Postrip, nga komuna... Ku është Postripa? Adje. Nga komuna Bërdic. Nga komuna Ana Malit. Nga bashkia Koplik. Dhe nga bashkia Shkoder. Pa harru dhe ekipin e parë të futbollit femrave, ju ban daljen. Në emër të organizatorëve, është kënaqësi që ne për herën e tretë po realizojmë së bashku me partnerët tanë aktivitetin Luaj për Paqen. Është një aktivitet i cili është aktivitet lëvizës nga komuna në komunë. Së pari kemi filluar para 2 vite në Bërdicë, për të vazhdu pasaj në Postri, prandaj dhe këto dy ekipe janë pjesëmarrëse sot, dhe kemi gjetur dhe dashamirësinë dhe mbështetjen gjithmonë të qarkut Shkodrës, vullnetarëve të korpusit të paqes, si dhe të bashkisë së Koplikut, për të realizu këtë aktivitet kaq të bukur sot me ju, këtu në një vend kaq të mrekullueshëm siç është kompleksi Dulaj. Nuk më mbetet gjë tjetër, vetëm t'ju uroj një ditë sa më të bukur, sa më shumë gola, sa më shumë mesazhe për paqen dhe sa më shumë loj fair play. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj një ditë këndshme. Faleminderit gjithëve. Si qytetare e qytetit të Koplikut dhe si pjesëtare e Dorit, jam shumë krenare që ky aktivitet zhvillohet në qytetin tim të lindjes, siç është aktiviteti Luaj për Paqen. Shpresoj që të kaloni një kohë sa më të bukur dhe shijoni diellin. A little song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Be happy. Don't worry, be happy. Flasim si dhe kur nisi ky aktivitet. Për herë të parë, Luaj për Paqen u realizua në komunën Bërdicë me datën 21 shtator të vitit 2010 me mbështetjen e komunës Bërdicë. Motoja e kësaj dite ishte një ditë, një qëllim. Pjesëmarrës ishin vetëm 8 ekipe futbolli për meshkuj dhe për femra, nga komunat për rreth, si dhe një numër i madh fëmijësh nga komuna Bërdicë. Ndeshjet e futbollit patën si fitues të kupave të paqes dy ekipe të Jubandanja, ndërkohë që nxënësit e shkollës Frederik dhe shkollave të tjera nëntëvjeçare të kësaj komune kishin realizuar edhe një ekspozitë me punime në pikturë me temë paqe. Ndërsa edicioni i dytë do të organizohej në fshatin e Dragoçit me 17 shtator 2011 në komunën Postrip. Mbështetësit e Kupës së Paqes këtë herë ishin komunat Postrip dhe Shllak. Pjesëmarrës do të ishin 12 ekipe nga brenda edhe jashtë vendit. Për herë të parë marrin pjesë ekipet e futbollit të femrave të Kaçanikut, Kosovë dhe të Ulqinit nga Mali i Zi. E veçanta ishte edhe demonstrimi në diskun fluturues, një sport amerikan që vinte në kujdesin e Terry Schultz, vullnetari korpusit amerikan të paqes. Për këtë ishin të ftuar edhe dy ekipe mikse nga qytetet e Pogradecit dhe Shkodrës.
your word, your face will frown, and that will bring everybody down. So don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Now there is this song I wrote. I hope you learned it note for note like good little children. Don't worry, be happy. Listen to what I say. In your life expect some trouble. Le të kthemi përsëri në qytetin e Koplikut, ku gëzimi dhe hareja e fëmijëve i shkojnë për shtat kësaj dite me diell në këtë fund shtatori. Sa bukur është ti shohësh ata të gëzojnë në një moto paqe. Kjo ditë për organizatorët dhe pjesëmarrësit e saj është një ditë reflektimi për paqe. Luaj për paqe, luaj kundër fenomenit të gjakmarrjes, një plagë sociale kjo ende e pambyllur. Janë me dhjetra familje me fëmijë që duhet të çlirohen tashmë nga ky fenomen, të luajnë, të arsimojnë e tjetojnë të lirë, pa frigën e hakmarrjes. Sot, ky aktivitet synon pikërisht këtë, synon të sensibilizoj fëmijët të cilët janë e ardhmja. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry, be happy. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry, be happy. Look at me, I'm happy. Don't worry, be happy. I give you my phone number. When you worry, call me. I make you happy. Don't worry, be happy. Ain't got no cash, ain't got no style, ain't got no gal to make you smile. But don't worry, be happy. Cause when you worry, your face will frown, and that will bring everybody down. So don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Now there is this song I wrote. I hope you learned it note for note like good little children. Don't worry, be happy. Listen to what I say. In your life expect some trouble, but when you worry you make it double.
don't worry, be happy, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, don't worry, don't do it. Be happy. Put a smile on your face. Don't bring everybody down like this. Don't worry. It will soon pass, whatever it is. Don't worry, be happy. A little song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Krahas lojës së bukur të futbollit, organizatorët kanë menduar për një përfshirje më të gjerë të fëmijëve. Ekspozita me punime në pikturë ka patur një prurje dhe insert të madh. Për më të mirë do të kemi edhe çmime, ndaj juria vlerësoi punimet, ndërsa publiku votoi për fituesit. Ai është nxënës i shkollës së mesme. Jemi klubi futbolistik i Femra Visioni, i themeluar në vitin 2008. Do të thotë jemi klubi i dytë në Kosovë i themeluar, kështu që hap pas hapi jemi duke shkuar në rritjen e cilësisë së futbollit femror, një herë edhe emancipimin e femrës, e cila për një kohë shumë gjatë ka mbetë mbrapa shoqeve të tjera, do të thotë regjionit tonë. Sa për turnirin, unë jam i kënaqur me rreth organizimit të turnirit, sidomos rreth masivitetit të femrave në përgjithësi. Dhash zotit që edhe herave tjera të bënë, si në Kosovë, një ashtu edhe në Shqipëri, sepse tani barierat veç janë të i kaluara. Jam Almira Valiaj, jam futbolist e KFB Visionit nga Kosova, qytetit Ferizaj. Kemi marrë pjesë në turnirin që është organizuar në bashkësinë e Shkodrës për ndër ditës poqës. Në Shkodrë kemi marrë pjesë dhe kemi ardhur një herë, kemi pas një ndeshje miqësore me Juban Ndanjam. Është një organizim shumë i mirë dhe një ditë e bukur me diellë. Jam Elmedina Shega, kapitenja e ekipit, fitu me kuven, jam shumë e gëzume, fati ishte me ne. Ne ishte qkunen me shërt, edhe arritme me fitu. Lujt me dy ndeshe që ne isha pa ishte me ju bandanjen, u nda me 0-0, ne isha shkoj me shërt, edhe shërtin arritme me fitu ne, pasaj lujtme me Kosovën, edhe me Kosovën arritme një barazim 0-0, edhe ato e fitu me shërt, duke fitu kuve. Në është një aktivitet shumë i bukur që organizon një qytet i vogël si Kopliku dhe me të vërtet është, unë jam i surprizuar dhe është me të vërtet një kënaqësi që të gjithë qytetet e tjera që do kishte qenë shumë gjë e mirë që këto që po organizojnë këtu në Koplik me sidomos me përfaqësuesit dhe dorit dhe bashkia e Koplikut i falenderoj për një punë shumë madhështore që kanë bërë.
një aktivitet që luhet për paqen dhe i bashkon të gjithë, sepse futbolli është gjithë në gjithë botën që është luajnë të gjithë bashkë ekipe të ndryshme, por gjithçka është për paqe, për të fitoj bazim humi që i pranon të tres rezultatet. Prandaj edhe quhet luajnë për paqe, kushdo që fitojë është e rëndësishme është që luhet për qef, për argëtim. Dhe kjo është shumë gjë e mirë që po shoh këtu që luajnë çuna dhe goca. Shoh edhe goca për herë të parë, po shoh që paska edhe fëmijë 7 vjeç, 8 vjeç që ne ku ta gjejmë që kjo të jetë në gjitha qytetet e Shqipërisë. Jemi shumë ëndërruar dhe krenar që kemi shumë sukses sot dhe jemi shumë ëndërruar për skuadrën jonë dhe Dorë Mallësia dhe është futboll femra e bukur. Jam Nërtili, kam nimua me majtë venin pastër, kam nimua që stafi që ka punua me pas kushte më të mira duke u sjelluje, duke u sjellu që kanë pas nevoj, edhe kam një kryesisht që më ka ndrejtua korpusi i paqes, cilët kanë kanë organizuar të themi gati kryesor për rastin e luaj për paqen. Personalisht më pëlqen shumë, sepse hap edhe mentalitetin e vendit ku jetojmë. Nuk jam të isha mentalitetin që kemi, por thjesht jena të i zhvillua. Si mas me jetë, është një gjatë që ka me pas shumë rezultat, edhe pse tani për tani, sidomos në Mallësi të Madhe, janë vetëm fillimet. Motra, duan me Rëdorin e Shkodrës. I pëlqen shumë me lujtë, është një angazhim ma tepër që ka marrë për sipër, por është normale që të i kenë motra duhet mja plëcu dëshirat edhe kushtet. Mundohena me angazhua sa ma shumë, aqë ma tepër se këna pas, këna një gjua fjallët mira për mënyrën se si lot, për mënyrën se si sillet me shoqe, për gjitha. Kemi i knatësin që edhe ekipi i arbitrave është pjesëmarrës në kupën e paqes dhe për këtë duhet falenderojmë organizatorët të këtij aktiviteti. Ne jemi shumë të kënaqur për mënyrën e organizimit dhe për mënyrën e të sjellurit nga gjitha ekipet. I falenderoj organizatorët për këtë aktivitet kaq të mrekullueshëm dhe shpresoj që të pasohet edhe në vitet e ardhshëm. Ne jemi një organizatë që ndihmojmë në Shqipëri. Gjithmonë aktivitetet që kërën dhe dorë dhe shëqatat tjera, për të djemë që të rikë të që i shifni, janë trenum për nimin e shpet, nga specialist të fushës mjekësis, që e ban organizata e jonë, që nimon për herë Shqipnin të ata lojnë ashtë bukra, një aktivitet jashtë masit i bukur, kina pas disa raste vogla, gjellë moqet me apsit e tyre, i dalin balë të në gjanave të bukra, të gojnëve. I uroj suksese të mëjteshme dhe dorë, një organizat jashtë maset e fëqishme, që kemi gjithmonë bashkëpunim me organizatën tonë, Maltezër, që në mëjmonë në Shqipëri. Është një ditë e bukur, një ditë ku në shofë një masivitet të malë nga fëmijë, shumë ekipe, që përfaqësojnë edhe komunat e Shkodrës. Përveç sajt, më pëlqen edhe organizimi, muzik, valle. Ditë tila janë shumë nevojshme për fëmit, sidomos edhe për ne. Pasi i ikum asaj mërzis për ditëshme, të stërvitjeve, të problemeve që kemi, gjithë ne. Shpresoj që tila aktivitetet në organizoni sa më shumë, jo vetëm ju, por të futu edhe bashkinë e Shkodrës, bashkinë e Koplikut, komunat Postrips. Ju falenderoj shumë dhe shpresoj që gjithmonë të jem një pjesëmarrës në aktivitetet që zhvilloni ju. Është kënaqësi për një me marrë pjesë në aktivitetet tila, është merit e organizatorëve si Kastriot Foci me bashkinë e Koplikut edhe me donatorët tjerë. Është më shumë kjo aktivitet i shërben edhe fëmijëve për arritim, sepse fëmijët e moshave të vogla kanë nevojë për aktivitete të tilla që rrallë zhvillohen në qytetin e Shkodrës, por është kënaqësi e madhe për këto fëmijë dhe për ne që po zhvillohen aktivitete kaq të bukura. Shikojmë edhe masivitetin që është tepër i madh në fushën e Koplikut dhe shpresojmë që aktivitete të tilla të bëhen edhe në qytetin e Shkodrës.
bëhen shumë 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 më shpeshta. Having a winner? What you doing here? Can you say a few words about this day and what you, yeah. I'm helping him. I'm asking you. I'm helping him. They're doing awesome work. Where are you from? I'm from California. But then where do you live in? Oh, I live in Cavaya. Cavaya. And you are part of Corpus Pachas. What else do you think about today? It's amazing. They did such a good job. It's very great. Thank you for coming and helping out. They did. No problem. And what about the kids? They're good. What about kids and their mode to play for peace? They're very awesome about it. They're drawing beautiful pictures. Thank you. Yep. Atëherë, cila është eksperjenca ju i sot? Si ndeshje e parë? Pat kënaqësi të merrni pjesë apo si ishte? Ishte shumë mirë. Kena pa përmirësime. Edhe skuadra tjetër ishin shumë e fortë. U përballën me ta dhe na u duktën shumë mirë loja. Bravo. Sa vjeç je dhe si quhesh edhe a të pëlqen futbolli apo jo? Mua më pëlqen futbolli, unë quhem Erisa Çara, jam 9 vjeçë. Unë që jam Elda Fili, jam 10 vjeqe, më pëlqen futboli. Unë gjove Elmedina Smoga, i mu më ka pëlqyve futboli që e vogël, dhe e kam pasur shumë pasion, dhe e kam të shirë që ëndra ime të realizohet. Sot u bë një aktivitet për paqen ma tepër, si thojnë, u bë në bë me dy ndeshje, dhe dorë, bë një dy ndeshje ekipi dhe dorë i Oblika, pa dy ndeshje, ndeshje në pare fitaj 4-0. Kjo ishte ndeshja e dytë, dol me barazim 0-0. Jena në finale, presim finale. Ma tepër më gëzoi fair play që u bë në gjithë fëmijët si djem si vajza. Pra bëj thirrje të gjithë Shkodës, qarkut Shkodës, të kenë sa më shumë kësi aktivitetesh. Të shohin shoqatën dhe dorë se po organizojn, pra të krijohen më shumë ekipe vajzash, djemsh, të jenë më shumë në sport fëmijë. Atëherë, një intervist ju pame që u këzot shumë, a mund të aftoni arsynë e kësi gëzimi? Ishte sepse ne humbëm një ndeshje për para dhe të një jemi shumë të lumëtur sepse fitohem një ndeshje shumë, ishte ndeshje me shumë emocione dhe u këzot shumë, ishte e papritë për ne. Qëfar thot kjo fitore për ju? Jeni afër kupës? Po, po, ne na jep shumë vullnet për të ecur me për para dhe shpresoj të fitohem edhe kupën. Përshëndetje e gjithëve, shpresoj që t'jeni kënaqër dhe atyre fituesve jurojmë suksese, për ato që në kanë fituar, shpresojmë që herën tjetër t'fitojmë. Janë shpërndarë disa numra për gjithë, për shumë prej jush, dhe këtu do bëjmë një lotari të vogël, nësë mund të themi këshu. Do marrim një numër, numri ati që do bjerë, do fitoj një top, edhe do vita marrë në skenë. Here's a little song I wrote. 125. Ja pra dhe numri. Gjithë një top. Ja pra më të bukur. Marim numërin e dytë. 111. 111. Be happy. Don't worry, be happy now. Don't worry, be happy, don't worry, be happy, don't worry, be happy, don't worry, be happy, ain't got no place to lay your head. Ftoj Megan Sesman për të dhënë çmimin e tretë për djemt, për Shkodër 2006, për ata që kanë ndalë në vendin e tretë për Shkodër 2006. Ftojmë edhe ekipin, ose më sakt drejtuesin e ekipit, trajnerin, kush, ja pra dhe kapiteni. Pra shumë. Ftojmë për vendin e dytë, Fationa Burova, që t'i japë çmimin për Vllaznin. Kapiteni Vllaznis. Okay.
Bravo, urime. Ftojmë zotërin Burim Ali Demaj për të dhënë çmimin e parë për dorë oblik. Ftojmë edhe kapitenin për kategorinë djem. Tani kalojmë tek vajzat për ndarjen e çmimeve për kategorinë e vajzave dhe ftojmë Paul Romeo për dhënë çmimin e katërt për Malsia dhe dorë Malsia. Kapiteni dhe dorë Malsia. Urime.